Ftoj që së bashku të shkojmë në një udhëtim me poezi dhe me një poeteshë. Me një poeteshë që nisi të shkruaj për festivalet e këngës në Radio Televizion që në vitin e largët 1968 dhe ndrin pena e saj deri sot. Ajo është kryefjala e kësaj mbrëmje. Poetesha e zemrave tona mbretëresh është quajtur e teksteve të këngëve të festivaleve, Zhuliana Jorganxhi. Një mini-koncert nostalgjik me këngët më të bukura, hite ndër vite me tekst të poeteshës Zhuliana Jorganxhi, bëri bashkë artistët më të njohur në vend, nën moderimin e Silvana Braçes në Amfiteatrin e Liqenit. Kur kam bërë këngën në duart e nënës, mezi e kam thosur se modrit buza për emocionit, sepse 3000 spektatorë në Rimini e kënoqën me mua këngën në duart e nënës. Të ishin vargjet e mrekullueshme të Zhulianës, e cila u put në zemrat e tyre. Edhe pari të knatin ato emocionit të mrekullueshme. Këngët e rinis, jemi emri i vetjetës në duart e nënës, janë vetëm disa nga këngët e shkruara nga Jorganxhiu, të cilat u interpretuan nga Luan Zhegu, Liliana Kondakçiu, Bashki Malibali, Kastrio Tusha, Irma dhe Eranda Libhova dhe Elton Deda, në praninë e vet artistes së më njohur, e vlerësuar nga këngëtarët si mbretëresha e vargjeve të këngës shqiptare. Poetja Zhuliana Jorganxhiu, e cila prej disa vitesh jeton në Trieste të Italisë, është vlerësuar me disa tituj, ku mes tyre mjeshtër i madh për kontributin e saj në muzikën e lehtë shqiptare. Faleminderit. Edhe ju faleminderit. Publiku nuk do ekziston. Faleminderit.